për emërimin e kryeprokurorit të shtetit, në anën time të djathtë është anëtari jo prokurori i panelit vlerësues zoti Visar Krasniqi, ndërsa në anën time të majt është anëtarja prokurore panelit vlerësues zonja Eliza Bajrami Kastrati. June me emailin e datës 24 qershor 2026, konform rregullore 07/2024 për emërimin e kryeprokurorit të shtetit dhe kryeprokurore të prokurorive të Republikës së Kosovës, jeni njoftuar me përbëmjen e komisionit dhe mundësinë po ashtu të paraqitjes së kundërshtimit rreth kësaj përbëmje. Nga ajo që kam pa, ju nuk keni paraqitur kundërshtim rreth kësaj përbëmje. Okej. Ju njoftojmë se intervista juaj monitorohet nga këto përfaqësues që kemi nga zyra e Uleksit në Kosovë, pastaj zyra e Bashkimit Evropian po ashtu në Kosovë, zyra e OSBE-s në Kosovë, kemi edhe gazetar, kemi përfaqësues të shoqërisë civile, si dhe përfaqësues nga administrata që na mbështesin neve sot në punën tonë këtu si komision. Nderuar zoti Fazliu, ju njoftojmë se intervista regjistruohet me video dhe audio ngjizim dhe në këtë rast cila pas këtij domethënë procesi e njëjta edhe do të publikohet për publikun. Kjo intervistë do të zgjatë 45 deri në 60 minuta. Gjithashtu para vetes keni një fletë dhe një laps, fletë të zbrazët dhe një laps për të cilën mund të mbani parashënim. Ndihuni qetë gjatë gjithë intervistës, nëse nuk e kuptoni pyetjen të anëtarëve apo unë që do t'i parashtroj, ju mund të kërkoni përsëritjen e tyre apo shtjellimin e tyre që t'ia kuptoni sa më mirë. Të gjithë anëtarët e panelit vlerësues do t'ju drejtojnë pyetje bazuar në kriteret e përgjithshme të punëtimit, ashtu siç parashihet pra edhe me legislacionin në fuqi, duke filluar nga koncept dokumenti, prezantimi i integriteti, aftësitë udhëhecse dhe menaxheriale si dhe njohuritë profesionale dhe teknike, dhe eventualisht pyetje plotësuese varësisht nga përgjigjja juaj. Andaj i lutem këtu edhe anëtarët e panelit vlerësues që pyetjet të cilat i parashtrojnë të jenë konkrete, ndërsa përgjigjjet e juaja të cilat i jepni po ashtu të jenë të qarta. Nga secili kriter paneli do të parashtroj pra nga 3 pyetje, dhe atë duke filluar nga kriteri i koncept dokumentit dhe prezantimit, secili anëtar i panelit do të parashtroj në këtë rast nga një pyetje, që në total janë 3, kurse për kategorinë e integritetit janë 3 pyetje, që do të paraqiten nga këtu anëtari Visar Krasniqi. Nga kriteri i aftësive udhëhecse dhe menaxheriale, unë do t'i parashtroj 3 pyetje dhe në fund nga kriteri i njohurive profesionale dhe teknike, Eliza Bajramit do t'i parashtron 3 pyetje. Nëse jeni gatshëm mund të fillojmë. I keni qartë auzimet që ju dhash? Në rregull. Atëherë po shkojmë me pyetjen e parë. A mund të prezantoni veten tuaj dhe të paraqitni motivin tuaj për të aplikuar në pozitën e kryeprokurorit të shtetit? Unë ndali. Atëherë faleminderit të treve. Unë jam pra Shqipton Fazliu, edhe për opinionin, me qenë se natyrisht e ju e dini se kush jam, prokuror në zyrën e kryeprokurorit të shtetit, kam kaluar pothuajse në gjitha shkallat e sistemit prokurial, duke përfshirë departamentin e përgjithshëm, krimet e rënda, zyrën e kryeprokurorit të shtetit që nga viti 2018, si dhe zyrën e koordinatorit kombëtar për luftimin e krimit ekonomik, me fokus të posaçëm në konfiskimin e pasurisë së paligjshme, të cilën e udhëheq po ashtu që më shumë se 10 vite. Arsyet që më kanë shtyrë të aplikoj për këtë pozitë është ajo se sistemi prokurial ka pasur, nëse mund të themi, 2 dimensione të ndryshme apo 2 anë të një medalje. Njëra ka qenë një progres i konsiderueshëm që duhet të njihet si në luftimin e krimeve më të lehta, dhe kur e them këtë kam parasysh para së gjithash në efikasitetin apo shpejtësinë e trajtimit të lëndëve të tilla, një sukses relativ, dhe këtu pra po e ndryshoj përshkrimin e suksesit, sepse nëse tek rastet më të lehta kemi pasur sukses të konsiderueshëm, tek mashtrimet në zgjedhje kemi një sukses relativ, po e them një sukses relativ, për arsye se në zgjedhjet e parafundit mashtrimet janë sofistikuar më shumë, ndërsa reagimi i prokurorisë ka qenë një suksesshëm deri diku, dhe me këtë nënkuptoj faktin që nuk duhet të shkohet vetëm pas ekzekutorëve të veprës penale, që në këtë rast do të ishin komisionerët, por pas atyre që kanë urdhëruar kryerjen e këtyre veprave, pra deputetët, me qenë se nëse janë 20, 30 apo 40 komisionerë të cilët kanë vjedhur vota për një deputet, atëherë lind vetvetiu dyshimi i arsyeshëm se hetimet mund të zgjerohen në atë drejtim. Po ashtu një sukses të mirë tash, pra prapë ndryshoj përshkrimin apo cilësimin e suksesit, e kemi pasur edhe tek trajtimi i veprave penale të terrorizmit, ku kemi pasur një bashkëpunim ndërkombëtar me shtete të ndryshme, dhe ky mendoj të ketë qenë kriteri kryesor në faktin që kemi pasur sukses të konsiderueshëm. Mirë po, në anën tjetër ekziston edhe ana tjetër e medaljes. Fatkeqësisht kemi pasur një stagnim, madje në disa lëmit të caktuara edhe regres, do të thësha, në
disa lëmi të funksionimit të sistemit prokurorial, veçanërisht viti 2025 për fat të keq ka qenë vit i rënd dhe nuk po e them këtë pa u mbështetur në prova. Kemi parasysh reagimet e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shembull kur një proces e patiquajtur të prishur apo të kalbur në rënj, pastaj zyra Bashkimit Evropian që kishte kërcënuar madje me ndërprerje të bashkëpunimit me Këshillin Prokurorial të Kosovës, pastaj me një meritokraci në pikë pyetje në disa raste të caktuara kur kishim pasur reagime të ndryshme, me një konstatim të vrazhdë të rënd, mirë po real, të Komisionit të Venecias, që kishte konstatuar një korporatizëm në përbërjet e kaluara të Këshillit Prokurorial të Kosovës, dhe tash në dritën e ndryshimeve të reja, kur kemi një përbërje plotësisht të re të KPK-s, me përbërje më shumë dimensionale nga shoqëria civile dhe faktorë të tjerë, pra me një përbërje shumë më të vogël në krahasim me përbërjet e kaluara. Me emrimin e kryeprokurorit të ri, mendoj se është koha e fundit që të kthehet dinjiteti i publikut, të kthehet besimi i publikut në sistemin prokurorial. Njohuritë analitike dhe profesionale, duke u thelluar ato me zyrën e koordinatorit kombëtar për luftimin e krimit ekonomik. Pastaj qasja, mendoj integriteti është dëshmuar me faktin se kam pasur vazhdimisht qasje jo nënshtruese, kritikuese ndaj rezultateve jo të kënaqshme në luftimin e krimit ekonomik, në luftimin e korrupsionit, dhe këtu po flas para së gjitha dhe për rastet e profilit të lartë, si dhe në zbatimin e pamjaftueshëm të konfiskimit. Mendoj se pastaj edhe studimet mastet të cilat i kam kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të gjitha këto japin apo kompletojnë mozaikun një kandidati që do të duhej ta kishte mbase aspirat këtë pozitë ku mund të bëjmë ndryshimet e duhura. Faleminderit për përgjigjen, zotëri Fazliu. Pyetjen e radhës rreth koncept dokumentit e bën kolegu Visar, Urno Visar. Faleminderit kryesues, suksese prokurorin në intervistë. A mund të bëni një prezantim të shkurtër të koncept dokumentit në fokus objektivat kryesore për mandatin tuaj 7 vjeçar? Faleminderit shumë. Atëherë mendoj se kjo është pyetja qendrore që ka të bëjë edhe me vizionin dhe objektivat e një kandidati për kryeprokuror të shtetit. Siç keni mundur ta shihni në koncept dokument, por do ta shpjegoj edhe gojarisht këtu. Ato gjëra të mirat, atë progres që kemi pasur në sistemin prokurorial, trajtimi me efikasitet e lëndëve të zakonshme, mashtrimet në zgjedhje, pastaj trajtimi i lëndëve tek terrorizmi, pra do të vazhdohen. Do të vazhdohet praktika e mirë në ato drejtime. Mirë po, në fokusin kryesor do ta kem aty ku kemi stagnuar, apo aty ku nevojiten inovacione të reja, ide të reja, të cilat do ta kthenin në binar të duhur sistemin prokurorial, në besimin e tij si ndaj publikut, partnerëve ndërkombëtar, por edhe vetë prokurorëve në sistem. Tash, çka do të propozojmë për shembull që t'i arrijmë objektivat e tona? Pikë pari le të pajtohemi, po besoj se është pajtimi i përgjithshëm jo vetëm imi, e juve, por edhe të pranishmëve, edhe i publikut, se vizioni për një prokurori e dojmë të gjithë njësoj. Pra, duam një prokurori moderne, duam një prokurori profesionale, duam një prokurori të pavarur, duam një prokurori që kthen besimin e publikut në drejtësi, duam besimin e partnerëve ndërkombëtar. Mirë, po si të arrijmë këtë dhe si mund të arrijmë këtë? Unë në koncept dokumente kam parashtruar disa gjëra të cilat duhet të ndërlidhen, meqense unë jam përgjigjur ashtu siç e keni kërkuar jo në koncept dokument, mirë, por në të vërtetë ato e kanë një ndërlidhje ku duhet të kërcehet nga një kapitull në kapitullin tjetër. Për shembull, ne kemi propozuar një sistem të ri të vlerësimit të performancës. Dhe këtu kemi thënë po ashtu se ekziston deri diku një konfuzion mes kompetencave të kryeprokurorit të shtetit dhe Këshillit Prokurorial të Kosovës. Dhe me këtë posaçërisht e kam pasur fjalën pikërisht tek sistemi mbi vlerësimin e performancës. Pse e them një gjë të tillë? Ligji për prokurorin e shtetit i vitit 2023 përcakton qartë, është një fjali shumë e qartë, një paragraf që thotë se kryeprokurorët e prokurorive themelore, speciale të apelit, për çështje operative i përgjigjen kryeprokurorit të shtetit, kurse për çështje administrative i përgjigjen Këshillit Prokurorial të Kosovës. Dhe mendoj se në të ardhmen edhe Komisioni i Venecias, edhe shoqata ndërkombëtare e prokurorëve evropian kërkon që vlerësimi i performancës të matet në bazë të aftësive profesionale. Kjo mund të ndahet në dy pjesë. Një gjë e tillë natyrisht nuk do të vendoset kur në vete nga kandidati apo nga kryeprokurori i ardhshëm, duhet të bëhet në diskutim me Këshillin Prokurorial të Kosovës, duhet të bëhet në diskutim me partnerët ndërkombëtar. Për shembull, Këshilli do të mund ta kishte parasysh apo do ta mund ta mirëmbante sistemin e vlerësimit të prokurorëve sa i përket çështjeve të etikës, të integritetit, të kozjatjes së marrjes së vendimeve. Mirë po,
në çështjet që kanë të bëjnë me kualifikimin ligjor të veprës penale, cili paragraf me cilin paragraf, ndërlidhja midis provës dhe arsyetimit. Mendoj se kjo duhet të mbetet kompetencë e kryeprokurorit të shtetit, meqense edhe ashtu një mal me kompetenca tashmë i ka Këshilli i Prokurorit të Kosovës dhe do të ndihmonte në lehtësimin dhe një funksionalitet më të madh. Tjetër çka kemi propozuar apo ato që besoj se do ta zbatojmë është prokurori ose koordinatori nga zyra e kryeprokurorit të shtetit. Pastaj do ta kemi një prokuror ndërledhës. Pse i kemi propozuar këtë? Nga praktika pra, nga departamentet e ndryshme në të cilat ka marrë pjesë dhe veçanërisht nga zyra e kryeprokurorit të shtetit, ku shihen të gjitha veprimet zinxhir të shkallëve më të ulta të prokurorisë, kemi vrejtur disa gjëra të cilat sërish kanë mbështetje në argumente. E kemi një qëndrim, madje një raport të publikuar nga avokati i popullit, kemi 2-3 raste nga gjykata kushtetuese ku konstatohet se në disa raste humbja e jetëve të disa njerëzve ka ndodhur për shkak të dështimit të ndërmarrjes së veprimeve të duhura prokuroriale nga ana qoftë nga ana policisë, qoftë nga ana prokurorisë. Kështu, meqense kompetenca e kryeprokurorit të shtetit është nxjerrja vendimeve udhëzuesve të përgjithshëm me karakter detyrues për kryeprokurorët dhe prokurorët me qëllim të zbatimit të ligjshmërisë, rritjes së efikasitetit, zbatimit unik të legjislacionit dhe të praktikave, ne mendojmë se duhet ta emërojmë një koordinator nga zyra e kryeprokurorit të shtetit tek çështjet me ndjeshmëri të lartë publike, tek çështjet që kërkojnë reagim të shpejtë apo koordinim të drejtë për drejtë, krejt kjo me qëllim të evitimit të pengesave praktike që mund të shfaqen dhe që janë shfaqur në disa raste të caktuara. Po ashtu prokurori ndërlidhës është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Ne mendojmë se një prokuror të tillë duhet ta kemi mbase në të gjitha prokurorit, por patjetër në prokurinë speciale dhe në prokurinë themelore të Prishtinës, ku siç keni mundur ta vrejeni edhe ne, meqense ndikimi apo impakti është shumë i madh, fokus të rëndësishëm i kemi dhënë këtyre dy prokurorive. Çka do të bënte prokurori ndërlidhës? Krahas, dhe kjo tashmë është përsëritur me mira herë mbase, krahas zhvillimit të sistemit prokurorial zhvillohet edhe krimi. Madje gjithmonë thuhet se krimi ecë një përpara. Pra, sërish nga zyra e kryeprokurorit të shtetit kemi vrejtur se vijnë informata, të cilat trajtohen në prokurime PPN apo PPP, do të thotë informata anonime, informata për kënd se kryerje të një vepre penale, dhe është e njohur në shkencën juridike se gjërat e tilla bën me qëllim të dezorientimit të resurseve të hetuesisë, e që në secilin vend edhe në Kosovë nuk mund të jenë kurrë të mjaftueshme, dhe në vend se të ndiqet pra një pistë e cila realisht mund të sjellë deri tek një hetim i mirëfillti një vepre penale që ka ndodhur, ndonjëherë në presionin medial, ndonjëherë në presione të tjera, vihen informacione të tilla të cilat realisht nuk çojnë askund. Ne pra me prokurorët ndërlidhës do ta bëjmë filtrimin profesional të këtyre informatave anonime apo të informatave pa potencial të vërtet hetimor që të mbyllen në fazën sa më të hershme të hetimit. Sepse shikoni, këtu realisht merr udhë trajtimi një rasti penal. Në rastin më të parë, pra kur trajtohet informacioni fillestar, policia dhe prokuroria duhet të ndërmarrin të gjitha masat, të gjitha veprimet e duhura hetimore për të grumbulluar çdo provë të mundshme relevante, çdo dëshmitar relevant, çdo ekspertizë relevante dhe më pas, nëse këto grumbullohen në kohën e duhur, atëherë edhe rasti ka gjasa më të mëdha që të ketë një gjykim dënues. Tek sistemi mbi vlerësimin e performancës së prokurorëve, të cilin e kemi propozuar si idhësi, do të quhet përndryshe test befasi, mirë po nuk do të jetë befasi në vetvete. Do të jetë me akt normativ, do të jetë objektivisht i parapar për të gjithë, sepse është një parakusht në 3 pyetje të cilat i kam ngritur në koncept dokument. Dhe sërish mendoj se pak a shumë me një konsensus të gjerë, që sistemi prokurorial ka pas ato ECJ-ket e veta pozitive dhe negative, të cilat i përmendëm më herët, mund të pajtohemi më pak apo më shumë. Po ashtu besoj se nuk kemi asnjë dallim rreth asaj se çfarë vizioni kemi, pra ku duam të arrijmë, ku posynojmë të arrijmë. Dhe përgjigjja themelore është, tash a mund të arrijmë aty ku po duam, ta ndërtojmë një prokuri moderne, një prokuri efikase, një prokuri transparente, një prokurori të pavarur, një prokurori që kthen besimin e publikut në sistemin prokurorial me strukturën aktuale, profesionale që e kemi në vend. Për këtë pra, edhe sistemi mbi vlerësimin e performancës, edhe ky debat ku nuk do të përfshihet vetëm kryeprokurori i shtetit, do të përfshihet vetë Këshilli i Prokurorisë së Kosovës, do të përfshihen vetë prokurorët, sepse duhet t'u bëjmë për atë qartë
cilat janë objektivat tona, cili është vizioni ynë, çka synojmë të arrijmë. Dhe synojmë të arrijmë një drejtësi më të mirë për qytetarët. Dhe nëse duam pra të arrijmë aty, ne duhet ta bëjmë një analizë të sinqertë. A kemi gatishmëri institucionale dhe profesionale që të arrijmë ku aty po synojmë të arrijmë me mjetët që i kemi në dispozicion. Për këtë edhe kam përdorur një terminologji që aty në koncept dokument quhet metoda konkurruese. Dhe nëse dëshiron edhe mund ta shpjegoj se çka ka menduar me këto metoda konkurruese. Jam plotësisht i vetëdijshëm për infrastrukturën ligjore të cilën e kemi në momentin aktual, mirë po edhe një herë po them. Nëse marrim parasysh prokurinë speciale me 20 prokurorë, Departamentin e krimeve të rënda Elza mund të më përmirësoj nëse kam gabim, rreth 20 prokurorë duhet i ketë edhe atje Departamenti i krimeve të rënda. 10 kryeprokurorë në gjithë sistemin. Së paku nga një prokuror në Departament të krimeve të rënda dhe në Departament të përgjithshëm, pra të cilët duhet të jenë me të vërtetë në nivelin më të lartë të detyrës, në nivelin më të lartë të standardeve profesionale që kërkon. Pra, përmes këtij vlerësimit të performancës ne do ta shohim se a e kemi këtë brum. A mund të na dërgoj ky brum aty ku po dëshirojmë të shkojmë, tek vizioni që kemi për një prokuri moderne, efikase, transparente, profesionale etj. Mos i përsëris shumë herë. Kjo është në pika të shkurtra, meqenëse nuk do të kisha dashur këtë ta lexoj tash koncept dokumenti sepse mund ta bëj edhe atë, meqenëse kam lexuar shumë herë. Mirë, por nëse ju keni ndonjë pyetje më specifike, unë mund ta shtjelloj edhe më tutje idenë e zhvillimit të sistemit. Faleminderit. Faleminderit zoti Fazliu, ne po munduam gjithmonë që të kohën ta menaxhojmë si duhet, sepse për shumë që po ecën shumë shpejt, prandaj pa humbur kohë, do të kalojmë në pyetjen e radhës, që do ta parashtroj tani Elza, e që lidhet po ashtu me koncept dokumentin. Urdhëroj Elza, fjala për ju. Faleminderit kryesus, atëherë fillimisht suksesa. Pyetja në bazë të vizionit tuaj të paraqitur në koncept dokument, cilat do të ishin disa nga veprimet e para që do t'i ndërmarrnit si kryeprokuror i shtetit? Faleminderit shumë. Siç e kemi sqaruar në koncept dokument, ideja mbi të gjitha pra është që ta kemi një llogaridhënie të bazuar në vlerësim real të performancës. Dhe pse kemi thënë këtë një gjë të tillë? Shikoni, gjithçka fillon dhe sillet rreth këtij boshti. Pra nëse keni vërejtur në koncept dokument ne vazhdimisht kemi boshti i fjalëve tona janë llogaridhënie e bazuar në vlerësim të performancës. Fokusi jon i posaçëm, imediat, brenda një viti, do të jetë veçanërisht prokuria, ristrukturimi i Prokurisë Speciale të Republikës së Kosovës, zyrës së kryeprokurorit të shtetit dhe Departamentit të krimeve të rënda, meqense interesi i qytetarëve dhe interesi i vetë shtetit është më i madh pikërisht në këto 3 prokurori. Pra ne do ta kemi fokus të posaçëm, të menjëhershëm, inicimin e një debati të brendshëm mes kryeprokurorit, KPK-s, mekanizmave të tjerë, partnerëve ndërkombëtar, shoqërisë civile, mbi atë se çfarë rrugë duam të vazhdojmë. Kuptohet se kryeprokurori i shtetit në fund i ka ato kompetenca të cilat i përmenda, mund të nxjerrë urdhra, vendime, udhëzues të detyrueshëm. Mirë po, nuk mendojmë se duhet të imponohen reformat pa dialog, mirë po as të zbrapsemi nga një rezistencë. Për këtë kemi menduar që t'i marrim në bord edhe prokurorët, edhe ata ta japin fjalën e tyre, mendimin e tyre rreth kësaj që po tentojmë ta bëjmë, meqense nëse ata janë me ne në bord, pra e kuptojmë se çka duam të arrijmë, cili do të jetë impakti në punën e tyre dhe në vetë sistemin e drejtësisë, mendojmë se edhe rezistenca do të jetë shumë e vogël. Këto janë pra veprimet kryesore të cilat do t'i ndërmarrim në fillim të mandatit, eventualisht nëse na jepet besimi. Faleminderit zoti Fazliu. Atëherë vazhdojmë me pyetjet nga pjesa e integritetit, ashtu siç njoftova në fillim të kësaj interviste, pyetjet lidhur me integritetin do t'i bën kolegu ynë Visar Krasniqi. Unë Visar, fjala për ju. Pyetja por të pjesa e integritetit është pyetje standarde që përcakton udhëzuesi për panelin vlerësues dhe është formuluar kësaj: a ka ndonjë gjë në jetën tuaj personale apo profesionale, qoftë edhe nga e kaluara apo sipas njohurive tuaja, a është dikush nga familja juaj, miq tuaj, që nëse do të bëhej e njohur për publikun e gjerë, mund t'ju sjellë ju apo sistemin prokurial në një situatë të mos respektimit ose të vërë në dyshim integritetin, autoritetin apo qëndrimin tuaj si prokuror? Në atë që e kam të njohur, nuk ekziston asnjë rrethon, asnjë situatë e tillë, as tek miqt, as tek pjesëtarët e gjerë të familjes, që nëse do të bëhej e njohur për publikun do ta vënte në dyshim integritetin. Për mua integriteti mbi të gjitha nënkupton ta zbatojmë ligjin në mënyrë të njëjtë, pa asnjë dallim. Për mua integritet para së gjithash do të ta marrim një veprim të caktuar edhe në momentin kur e dim se nuk po na shikon askush.
Për mua integritet do të thotë vendimarrje e bazuar në prova. Për mua integritet nënkupton rezistencë ndaj presionit medial, presioni tjetër politik apo presioni tjetër të papërshtatshëm, dhe për mua integritet nënkupton edhe nëse i adresoj mangësitë në mënyrën e duhur, dhe mendoj se karriera ime profesionale dëshmon një gjë të tillë. Nuk kam heshtur ndaj dobësive të identifikuara në sistem, por i kam shfaqur ato, kam propozuar ndryshime se si duhet t'i përmirësojmë. Dhe mendoj se kjo në pikat e përgjithshme paraqet integritetin e një personi. Faleminderit. Pyetja e dytë është: cilat i konsideroni rreziqet kryesore që cënojnë integritetin e sistemit prokurorial në Kosovë? Dhe cilat sipas jush janë dobësitë aktuale të mekanizmave për parandalimin e kësaj çështje dhe adresimin e tyre? Tash, kjo pyetje është shumë e rëndësishme. Pse është shumë e rëndësishme? Në momentin kur propozoni diçka, reforma të këtij lloji dhe nivelit të cilat ne po i paraqesim, natyrisht do të paraqitet rezistenca, natyrisht ka rreziqe. Unë për fat të mirë nga zyra prokurorit të shtetit, për shkak të përvojës edhe që kam marrë pjesë në strategjitë kombëtare të Republikës së Kosovës, që ka të bëjë me vlerësimin e riskut, që është një fjalë angleze, meqense rrezik ashtu e thatë ju me të drejtë, vlerësimin e rreziqeve. Rreziqet duhet analizohen. Duhet të bëhet identifikimi i rreziqeve të tyre, mënyra se si mund të tejkalohen, pra propozimet se si mund të tejkalohen, dhe në fund nuk mund të garantohet kurrëherë, nuk është e mundshme të garantohet se rreziqet nuk do të paraqiten. Mirë, po ato duhet të minimizohen përmes një pune të përbashkët, përmes një vendimarrje të përbashkët, të mbështetur në ligj, dhe kjo mendoj se do t'i zvoglonte rreziqet. Edhe një herë po them, meqense kjo lidhet deri diku me fjalën rreziqet. Edhe një herë po them, rezistencat që mund të shfaqet nga ndryshimet, sipas përvojës sime, që mendoj se është mjaft e gjerë, sërish mendoj se ka të bëj me qartësi në komunikim. Pra, ne duhet të bëjmë të qartë, fillimisht prokurorëve, shoqëri civile, partnerëve ndërkombëtar, të gjithë faktorëve, aktorëve të tjerë publik, se cilat janë ato qëllimet e tona të cilat duam të arrijmë përmes reformës. Pra, reforma nuk duhet të ketë karakter ndryshimi apo karakter arbitrar. Reformat kanë të bëjnë me atë ku po duam të shkojmë. Pra nëse, po them edhe një herë, unë nuk besoj që ka prokuror, madje ka edhe qytetar që nuk e dëshirojnë një prokurori moderne. Dhe nëse ata i marrim bashkërisht, u shpjegojmë se çka pritet nga një prokuror, çka pritet nga një njësi, çka pritet nga një departament, çka pritet nga një prokurori, cilat rezultate priten nga ana tyre. Duhet të jepet mbështetja profesionale. Për shembull, zbatimi i një dispozite në ligj që thotë se cili prokuror duhet të ketë bashkëpunëtor profesional, në të cilën KPK dhe kryeprokurori i ardhshëm duhet të angazhohet. Pra, kur i krijojmë të gjitha kushtet, kur e shpjegojmë qartë dhe pas një dyshim se çka pritet nga secili prokurori, nga secila njësi, atëherë duhet ta vëmë mekanizmin e llogaridhënies. Pra, fillimisht fuqizim, besim, qartësi në komunikim, pastaj mbështetje profesionale, pra që objektiva të jenë të arritshme, nuk mund të bëjmë objektiva të cilat nuk janë të arritshme, sepse nëse nuk janë të arritshme, atëherë duhet të rishikojmë ato objektiva për një arsye tjetër, mirë, por në fund gjithmonë këtu duhet të ndërlidhem me performancën, pra me llogaridhënien. Nëse standardet nuk plotësohen, edhe pas plotësimit të gjitha kushteve ligjore, për një prokuror apo një prokurori për të vepruar në mënyrën e duhur ligjore, sipas standardeve më të larta, atëherë mekanizmat e llogaridhënies duhet të vinë në vend, sepse në fund të fundit, më falni nëse po zgjati pak, sistemi matet pikërisht për këtë. Si do t'i trajtojmë njerëzit në situata të ndryshme dhe si do t'i trajtojmë prokurorët kur u japim të gjithë mbështetjen e duhur profesionale dhe nga ta pritet rezultate. Pra, llogaridhënia e bazuar në vlerësim të performancës, të cilën po e përsëris që disa herë. Faleminderit. Edhe pyetja e fundit, nga përvoja juaj, çfarë mendoni ku qëndron dallimi ndërmjet respektimit formal të ligjit dhe veprimet në përputhje me standardet e integritetit prokurorial? Dhe a mundesh më na jap një shembull praktik? Nga përvoja juaj, ku mendoni që qëndron dallimi ndërmjet respektimit formal të ligjit dhe veprimet në përputhje me standardet e integritetit prokurorial? Dhe një shembull konkret. Shikoni, respektimi formal i ligjit pothuajse bëhet në secilën herë. Do të thotë merret jakt vendim mbi fillimin e timeve. Merren në pyetje ata që duhet të merren në pyetje, qoftë nga ana e policisë, qoftë nga ana e prokurorisë. Ngritet një akt akuzë brenda fatit të caktuar ligjor. Mbahet një shqyrtim gjyqësor. Kjo paraqet aspektin formal të trajtimit të një rasti.
Mirë po, integriteti i sistemit prokurorial në publik, në partnerët tanë, në shoqërinë civile, në partnerët ndërkombëtar, ata nuk duhet patjetër ta dinë se cilin segment të punës teknike të prokurisë, për shembull kualifikimi ligjor. Mirë po, ata presin që fillimisht ne ta trajtojmë drejt veten, në mënyrë që pastaj të besojmë vendimeve të cilat i marrim e të cilat kanë impakt patjetër edhe për qytetarët. Pra, integriteti e thash, po e shpjegoj edhe një herë pak më gjerësisht. Për mua nën kupton zbatim të ligjit pa dallime. Në momentin kur kemi zbatim të ligjit pa dallime, pavarësisht statusit që ka një prokuror apo që ka një politikan apo një qytetar, pavarësisht fuqisë ekonomike apo çfarë do statusi tjetër që mund të ketë, kur ne i trajtojmë e zbatojmë ligjin në mënyrë të njëjtë, besimi apo integriteti rritet çdo ditë dhe gradualisht, vetëm me rezultate konkrete në luftimin e krimit ekonomik, në luftimin e korrupsionit, prap me fokus të posaçëm, po them në rastet e profilit të lartë, meqense pikërisht këtu është pra mundësia që ta fitojmë apo ta humbim besimin e publikut. Varet si trajtojmë pra edhe rastet me peshë të madhe, publike, politike apo me raste me ndjeshmëri të lartë, dhe vetëm kështu, nëse kemi suksese të çdoditshme, mund të arrijmë një besim më të lartë të publikut. Sa i përket prapë kësaj pyetje suaj, kjo mendoj se është ajo që haset thuajse çdo ditë. Pra, në aspektin formal ne i plotësojmë këtu. Shumicën e rasteve së paku në të mos them, ka domethënë raste në gishta të dorës të cilët mund të numëroni ku nuk është ngritur akt akuza në afatin e duhur, kur nuk është ndërmarrë një veprim sipas ligjit. Mirë po, kjo paraqet vetëm një anën e parë të medaljes. Ana e dytë e medaljes është për shembull, pse mbi 7 vite nuk e kemi asnjë rast me konfiskimin e zgjeruar, kur konfiskimi është një nga instrumentet kryesore të luftimit të krimit ekonomik, të korrupsionit. Pse nuk kemi raste të profilit të lartë me dënime dhe nuk kemi me konfiskim të pasurisë së paligjshme. Pra këto janë publiku që ishe. Nuk duhet të shoh kualifikime dhe të dalloj kualifikimin ligjor, a është bërë me një paragraf apo me një paragraf si duhet. Sepse nuk e kanë atë aftësinë, natyrisht nuk e kanë. Mirë po e kanë aftësinë që ta shohin se si po zbatohet ligji ndaj të gjitha. Vetëm kur e kemi zbatimin e ligjit pa dallim, kur kemi vendimarrje të bazuar në provë, kur kemi rezistencë ndaj presionit politik, medial e tjera, dhe kur i adresojmë mangësitë se cilat shfaqen në sistem, atëherë do të arrijmë deri te ajo të cilën po besoj edhe një herë se e synojmë të gjithë. Faleminderit të Trivaziu për përgjigjet. Tani më i kaluam pra pyetjet që kishin të bënë me integritetin, po vazhdoj me pyetjet që kanë të bëjnë me pjesën e aftësisë udhëhecëse dhe menaxheriale, të cilat do t'i parashtroj unë. Dhe është pyetja e parë është kjo. Nëse zgjidhni një kryeprokuror i shtetit, cilat do të janë 3 prioritetet tuaja kryesore gjatë vitit të parë të mandatit dhe si do ta matni suksesin e tyre? Si do ta matni pra suksesin e tyre? E keni qartë pyetjen? Vazhdoni. Është mirë. Janë 3 çështje, 3 objektiva kryesore në të cilën do të fokusohesha dhe të cilët mendoj se kanë impakt në një prokurori moderne, efikase e tjera tjera. Llogaridhënia e vlerësuar në performancë. Shikoni, edhe një po them. Kur bëhet vlerësimi real i performancës, çka ndodh? Dhe kur i shpërblejmë rezultatet. Kjo dërgon në hapin e tretë, rrit motivimin. Nëse një prokuror e kupton se meritokracia është dhënë vend, pra se vetëm me anë të angazhimit të tij, vetëm me anë të punës së tij, do të avancohet në mënyrë sipas meritokracisë, atëherë pra identifikohen dobësitë, shpërblehen rezultatet, rritet motivimi, forcohet meritokracia dhe në fund nuk ka se si të mos jetë tjetër, pos të kemi rezultate më cilësore në hetim dhe në ndjekje penale. 1. 2. Ka të bëj me cilësinë e hetimit dhe të ndjekjes penale. Unë di se flitet shumë për këtë. Mirë po mendoj se ka ende vend të konsiderueshëm për të bërë përmirësimet e dhura. Po them edhe një herë, faza ku një çështje me rrugë, nëse po shkojmë drejt një autostrade për të shkuar shpejt dhe pa probleme apo për një rrugë plot me gropa, është faza e parë e pranimit të indicjes penale apo të informacionit penal. Këtu pra kemi vërejtur tashmë një kohë, nuk është se po e them këtë për herë të parë, kur shumë raste po çalojnë. Kjo është faza e parë, sepse kur i pandehuri kupton se po hetohet
Dhe sërish e kam fjalën për raste të mëdha, sepse në raste të vogla thashë se kemi efikasitet të konsiderueshëm, apo edhe të lakmueshëm. I panderi do të tentoj t'i mbuloj provat, t'i asgjësoj ato. Pra, kjo është faza kryesore kur ne duhet ta heqim qafe një ngarkesë të panevojshme, të ngarkimit të sistemit prokurorial me informata të panevojshme anonime. Kemi pasur, po besoj se të gjithë e keni pak a shumë mund ta kuptoni për çka e kam fjalën, informata qindra e mira raste të cilat vinë dhe në vetvete nuk përmbajnë asgjë serioze për të marrë me to. Dhe nga presioni, ka shkruar një portal apo ka folur një politikan, ne kemi filluar hetimet të cilat nuk na kanë çuar asku. Prokurori ndërlidhës do ta ketë pikërisht këtë detyrë që ti orientoj resurset e pamjaftueshme që i kemi në dispozicion drejt hetimit të vërtetëve i prave penale, dhe objektivi i tretë, do të mundohem ta përfundoj sa më shpejt se me gjas po e shoh se ndoshta nuk kemi kohë të mjaftueshme, a mirë jemi. Orën. Okej. Okej. Nuk e di ta këto. Inovacioni. Unë mendoj se ka ardhur një kohë, pra jeta po zhvillohet më shpejt se sa mbase zhvillimi apo avancimi i mjekësisë apo i sistemit prokurorial në këtë rast. Inteligjenca artificiale ka ndryshuar gjithçka. Koha kur ne kemi pasur primatin të themi diçka dhe të mos kontestohet nga askush ka përfunduar. Sepse tash secili e ka mundësinë që një gjë të tillë ta verifikojë brenda pak sekondash përmes inteligjencës artificiale. Andaj, duke ruajtur kuptohet vendimarrja njerëzore, meqense prokurori sërish do të jetë kyç në një gjë të tillë, një gjë pra që pas kam harruar ta them, si objektivi i tretë është pikërisht krijimi i një njësie me së paku dy prokuror, dhe sipas të gjitha gjasave në Prokurinë Themelore të Prishtinës, Departamentit të Krimeve të Rënda, dhe në Prokurinë Speciale, të cilët do të kenë të bëjnë ekskluzivisht me analizën e tenderve të mëdhenj dhe voluminoz, analizën dhe kërkimin e praktikës gjyqësore, pra do të kemi të bëjmë me një shikoni, ndo çështjet më të mëdha, qysh në raportin e progresit, për në shumë raportet të tjera flitet potenciali i madh për korrupsion tek tenderet. Dhe po ashtu, shumë analiza sugjerojnë, me që se thashtë më herët se kam qenë pjesë e shumë ekipeve ndërkombëtare ku kemi bërë vlerësimin e rreziqeve për shumë sektor të ndryshëm, sektorin bankar, sektorin e ndërtimit e tjera. Pra, mund të paraqiten situata në qytete të ndryshme të Kosovës ku paraqiten subjektet të njëjta në emra të ndryshëm, në kompani të ndryshme. Dhe këto pa ndihmën e inteligjencës, inovacionit, teknologjisë, pra është e vështirë të trajtohen, dhe ne brenda një viti do të matojmë që ta krijojmë këtë ekip prej së paku dy prokurorësh. Pra këto ishin në pika të shkurtra ato tri objektivat e kursore: vlerësimi i bazuar në performancë, cilësia e hetimit dhe ndjekjes penale, si edhe inovacioni në zbatimin e teknologjisë. Faleminderit. Atëherë po shkojmë pyetjen tjetër, nëse nga raportet e brendshme do të rezultonte se disa prokurori kanë performancë më të ulët në krahasim me disa prokurori të tjera për një periudhë kohore, cilat mosa menaxheriale do të ndërmerrnit për të adresuar situatën duke ruajtur pavarësinë funksionale të prokurorëve? E keni qartë pyetjen? Faleminderit. Nëse ka, dhe sigurisht do të ketë situata të tilla, fatkeqësisht, nëse ka prokuror apo prokurori të caktuara të cilat nuk i arrin standardet e kërkuara, mendoj se çësia ime është në përgjithësi çësje progresive. Pra në fillimisht duhet ta kuptojmë objektivat të cilat i kemi vënë, a kanë qenë të arritshëm. Pastaj, a ka pasur eventualisht menaxhim të dobët të organizimit, a ka pasur eventualisht resurse të pamjaftueshme. Ka ndodhur situata të ndryshme, për shembull, kujtojmë rastin e Mitrovicës, në të cilin prokurorët e komunitetit serbu tërhoqën dhe atëherë patëm një situatë e jashtëzakonshme. Pra nëse kemi situata të tilla, hapi i dytë kur konstatohet ngjecje, mos realizim i standardeve, do të ishte mbështetja profesionale. Pra që ti mbështesim ata që ti arrin këto objektiva. Mirë, po nga standardet nuk do të heqim dot. Nëse edhe pas këtyre dy hapave, sërish do të konstatojmë se ka ngjecje në arritjen e standardeve të kërkuara, atëherë mekanizmi llogaridhënies përmes vlerësimit real të performancës duhet të veprojë dhe për persona të tillë fatkeqësisht nuk mund të ketë vend në sistemin prokuror. Faleminderit. Dhe pyetja e fundit e tretë nga kjo kategori, pra nga kategoria aftësive udhëheqëse dhe menaxheriale, është kjo. Nëse gjatë mandatit tuaj ndodh një rast
me interes të lartë publik që shoqërohet me kritika ndaj sistemit prokurorial dhe humbjet e besimit të publikut, si do ta udhëheqni institucionin në atë situatë dhe cilat do të ishin veprimet tuaja të para? E kuptoni pyetjen? Vazhdoni. Okej. Shikoni, në parim, se cili rast duhet punohet me përkushtim edhe profesionalizëm. Pse? Edhe për një dëmtum ose për një të pandehur që mund të jetë rast i lehtë. Për të është krejt bota. Ka person që thotë nuk e kum kryer një vepër penale dhe don rasti i tij të trajtohet ndershëm, të drejtohet me përkushtim, me profesionalizëm, me efikasitet etj. Dhe kjo është normale. Mirë po sikurse çdo shtet tjetër, edhe Kosova duhet të ketë prioritete. Duhet të ketë prioritetet e veta në trajtimin dhe ndjekjen e veprave penale. Ne në të kaluarën, dhe mendoj se këtë do të adresojmë, ose së paku, ose nëse them se do ta evitojmë plotësisht, mbase do të ishte e tepër sepse nuk është e mundur edhe objektivisht. Mirë po, do ta reduktojmë maksimalisht rastet e tilla që të ndjekim vepra penale apo persona nën presionin medial, nën presionet e tjera të papërshtatshme apo çfarë do presioni tjetër që mund të ketë. Meqense edhe një herë po them, puna të cilën e bën një prokuror është shumë e rëndësishme. Ne bëjmë arrestime të njerëzve, të personave, ne bëjmë ngritje të aktakuzave dhe kjo ndikon në jetën e njerëzve. Ndikon në jetën jo vetëm të atyre personave të cilët i ndjekim apo ngrisim aktakuz, por ndikon edhe në jetën e njerëzve të tjerë të cilët janë të lidhur me atë person, qoftë nëse është mbajtës i familjes e tjera. Andaj fokusim personalisht si kryeprokurori i shtetit do të jetë orientuar drejt trajtimit të rasteve apo të çështjeve me interes të lartë publik, sikurse e thatë edhe ju në pyetjen tuaj, dhe tashmë pak a shumë fola pak për këtë çështje, kur thashë do ta kemi një koordinator nga zyra kryeprokurorit të shtetit, në mënyrë që më herët kur kemi vërejtur disa raste, për shembull, edhe pse është tragjike, më duhet ta rikujtoj faktin e vdekjes së një fëmie në regionin e Fushë Kosovës, ku edhe avokati i popullit dhe gjykata kushtetuese kishin konstatuar dështim të organeve të ndjekjes në ndërmarrje veprimeve. Pra, në çështje që kërkojnë reagim të shpejtë, koordinim të drejtpërdrejtë do të jetë ky koordinator nga zyra kryeprokurorit të shtetit, por dhe vetë kryeprokurori i shtetit që do të përpiqet, nëse jo ta eliminojmë krejtësisht, të reduktojmë në masë të madhe këto raste. Faleminderit zoti Vaziu për përgjigjet. Unë mbarova me pyetjet sa i përket aftësive udhëheqëse dhe menaxheriale. Tani do t'i lëshoj radhën kolegës sime që kam këtu në orën e majt, që do t'ju parashtroj 3 pyetje lidhur me njëritë profesionale dhe teknike. Urdhër Elza, fjala për ju. Faleminderit kryesues. Atëherë pyetja e parë nga kjo pjesë. Si kryeprokurori i shtetit, çfarë masash konkrete do të ndërmarrnit për të siguruar që gjitha prokuroritë në Republikën e Kosovës të respektojnë standardet kushtetuese dhe ndërkombëtare për të drejtat e njeriut gjatë ndjekjes penale, veçanërisht në rastet e ndalimit dhe paraburgimit në njërin anë dhe parimin e prezumimit të pafajësisë në anën tjetër? Faleminderit shumë për pyetjen. Në shumë raste prokurorët pra vijnë para kësaj dileme, zbatimit të ligjit, zbatimit të konventës evropiane për të drejtat themelore të njerit, Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe me fokus të posaçëm, siç thatë ju, por unë do ta shtoj edhe një, tek paraburgimi, por edhe tek konfiskimi. Janë dy sfera të cilat prekin në thelb një linjë të hollë ndarëse midis respektimit të drejtave dhe lirive themelore të njerit dhe shkeljes së tyre. Për shembull tek paraburgimi, çka duhet të kemi parasysh? Duhet të kemi parasysh mbështetjen në ligj, nëse ka bazë ligjore për të kërkuar caktimin e paraburgimit, a është proporcionale dhe a është e domosdoshme. Pra, a ka masa të tjera më të buta, të cilat do të arrinin efektin e njëjtë. Pra, do të punojmë përmes udhëzimeve të lëshuara, të arsyetuara mirë nga ana kryeprokurorit të shtetit, meqense edhe një herë thash, shpesh herë mangësit ndodhin për shkak se komunikimi nuk është i qartë. Ne do të përpiqemi që të kemi qartësi në komunikim. Pra, tek pyetja që ju e theksuat, 3 parime duhet të mbështetemi. Ligjshmëri, proporcionalitet, domosdoshmërisht. A është i mbështetur në ligj? A është proporcionale? Do të thotë vepra penale krahasuar me masën në cila po kërkohet të paraburgimit, dhe është e domosdoshme. A mund të kërkohen masa të tjera të cilat do të arrinin efektin e njëjtë. Mirë po edhe konfiskimi ka të njëjtën rëndësi, sepse bëhet fjalë për pronën. Prona në Kushtetutën e Republikës së Kosovës trajtohet si një çështje shumë e rëndësishme. Mirë po, edhe këtu janë 3 parime. Është parimi
i mbështetjes në ligj, pra parimi ligjor, është parimi i proporcionalitetit dhe qëllimit legjitim publik. Pra, nëse këto arrihen të trija, atëherë duhet të kërkohet konfiskimi. Sikurse kam thënë në shumë raste. Dhe i lutem lejoni këtu pak ndoshta të zgjeroj, sepse kjo është fusha speciale ime në fund të fundit. Ne kemi lobuar dhe lobojmë gjatë gjithë kohës për konfiskim, por jo me çdo kusht. Vetëm kur plotësohen kriteret ligjore, kur kemi mbështetje në ligj, vetëm kur masa është proporcionale, vetëm kur ndjek një qëllim legjitim publik, dhe kjo po them sipas Konventës Evropiane për Drejtat e Njerit, sipas disa gjykimeve të Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njerit, pra duhet të ndiqen këto tri parime kur kërkojmë masën e konfiskimit. Tek dobia pasurore, që mbase kam harruar edhe ta them, ne do t'i kushtojmë një vëmendje të posaçme. Ne vazhdimisht kemi lobuar për një gjë të tillë, mirë po nga pozita e kryeprokurorit të shtetit do ta kemi një kompetencë apo një levë, një mekanizëm më të fuqishëm për ta bërë të detyrueshme adresimin e dobisë pasurore. Ne në fund të fundit nuk duhet të harrojmë se drejtësinë po japim për qytetarët. Pra mas shumti, por ekskluzivisht për ta. Dhe një qytetari, shpesh e them, i pandehuri vullnetarisht ka zgjedhur të jetë pjesë e procedurës penale. Dhe pse po them vullnetarisht? Në momentin kur ju e dini se po e ndërmerrni një veprim të palegjshëm, ju e dini se në momentin kur kapeni nga policia, prokuroria ndaj jush do të patë një hetim, do të ngrihet një akt akuzë, do të ketë një akt gjykim dënues. Pra, ju vullnetarisht jeni bërë pjesë e procedurës penale. Mirë, por nuk është e njëjta situatë me të dëmtuarit. I dëmtuari pa vullnetin e tij, po trajtohet si pjesë e procedurës penale. Ati është marrë pasuria e tij, me djerës që ka punuar dhe që ka luftuar për të, ka kursyer etj. Pra, ne duhet ta vazhdojmë praktikën e mirë, sikurse ju thash, ta vazhdojmë praktikën e mirë dhe të fokusohemi aty ku kemi stagnim apo ku nuk e kemi rezultatin më të mirë. Pra ne duhet të vazhdojmë ta trajtojmë të panderën ashtu sikurse e trajtojmë dhe mendoj se jemi mjaft të avancuar në këtë drejtim. Mirë, por nuk jemi mjaftueshëm të avancuar tek trajtimi i dëmtuarit. Sepse nëse ne krijojmë një rast tjetër civil, ne nuk e kemi zgjidhur rastin. Thash se drejtësinë duhet ta shërbejmë për interes të qytetarëve. Tash, nëse një gjykim penal, po marr një shembull mesatarisht, nuk do të thotë se po ja qelloj, 34 vjet merr kohë një gjykim në procedurë penale, tek pas kalimit të gjitha fazave gjyqësore, i dëmtuari mund ta nisë një kërkesë pasurore juridike. Pra ne nuk kemi zgjidhur problemin. Ne kemi krijuar një situatë re, një rast të ri, një mbajtje në stres e vazhdueshme të dëmtuarit, në kohën kur edhe një herë po themi dëmtuari jo vullnetarisht është pjesë e procedurës penale, derisa i panderi ka zgjedhur të jetë pjesë e procedurës penale, me vetë faktin se ka kryer një krim për të cilin ai e di se është i dënueshëm, ndiqet dhe mund të dënohet për një gjë të tillë. Andaj, përmes udhëzimeve të detajuara nga ana e kryeprokurorit të shtetit, të cilat janë të detyrueshme për të gjithë kryeprokurorët dhe prokurorët, do të kërkojmë që edhe në marrëveshjet e fajësisë, madje edhe në marrëveshjet e pafajësisë, sepse është edhe kriter ligjor në fund të fundit, nëse nuk gaboj nga neni 229 apo 30 aty te kodi i procedurës penale. Mirë po, nëse shin edhe tek të dëmtuarit, ish kodi i vjetër i procedurës penale në krahasim me kodin tanishëm, ka një ndryshim shumë të madh. Ish kodi i vjetër ka parapar vetëm disa nene tek i dëmtuarit. Tash i ki 7 apo 8 faqe të detajuara se si duhet të komunikohet me të dëmtuarin, çka duhet të shpjegohet, pra të ketë qartësi në veprimet procedurale të cilat do t'i ndërmarrin organet e ndjekjes në mënyrë që i dëmtuari të ndihet pjesë e procedurës penale dhe të marrë atë që në fund të fundit atij më së shumti intereson. Kompenzimi i dobisë pasurore që është marrë në mënyrë të palegjshme. Pyetja e dytë nga kjo pjesë. Cili është vizioni juaj për zhvillimin e kapaciteteve të specializuara të sistemit prokurorial në fushat e korrupsionit të nivelit të lartë, krimit të organizuar, krimit kibernetik dhe konfiskimit të pasurisë? Dhe e dyta, si do ta shfrytëzonit dhe avanconit përdorimin e sistemit SMIL për të rritur efikasitetin dhe transparencën në ndarjen e lëndëve dhe monitorimin në kohë reale të performancës së prokurorëve në gjithë vendin? Atëherë faleminderit. Në disa gjëra mbase po duhet të përsëritem, mirë po edhe pyetjet janë të tilla. Pra, cilat masa do të ndërmarrim? Me thash, inovacioni ndër të tjera. Teknologjia. Unë thash se tash nuk kemi shumë primat edhe mbi qytetarët e thjesht për një çështje të caktuar juridiko-penale, sepse secili mund ta hapë inteligjencën artificiale, ta bëjë një pyetje dhe ta marrë një përgjigje deri diku. Për këtë, hetimi i tenderëve të mëdhenj është pothuajse pamundur dhe ju keni shembuj të ndryshëm nëpër Evropë dhe nëpër botë në të cilën inteligjenca tashmë është inkorporuar, sikurse që është inkorporuar konfiskimi si pjesë integrale e procedurës penale, sikurse që është integruar mirë po këtu me një
sukses relativ, sërish do të thoj, edhe pse jam pionier i aplikimit të procedurave alternative, sepse sikur se te paraburgimi, parakusht për një mos, paraburgim arrest, mos t'i numëroj ato me radhë, është ekzistimi dyshimit të bazuar mirë se shkruar vepra penale. Parakusht që të kemi efikasitet më të lartë, sepse definicioni i çmendurisë thuhet se është çmenduri të presësh rezultate të tjera me punën e njëjtë. Pra, ne nuk mund të presim rezultate më të mira nëse vazhdojmë të punojmë njëjtë. Po, të vazhdojmë të punojmë njëjtë aty ku kemi treguar rezultate. Mirë, po procedurat alternative i zhvillon në gjithë botën. Unë po them edhe një herë, jam pionier i procedurave alternative, kur për herë të parë në Republikën e Kosovës e kam zbatuar në Prokurinë Themelore të Gjilanit. Dhe jam hartues i strategjisë mbi reduktimin e numrit të lëndëve në përgjykata, e cila është publikuar në vitin 2015. Në bazë të kësaj strategjie patëm iniciuar modelin një gjyqtar, një prokuror në regionin Gjilanit që është treguar shumë i suksesshëm. Pra, pse po them një sukses relativ? Sepse më pastaj fokusi është orientuar kryesisht rreth ndërmjetësimit. E ndërmjetësimin e kemi në nivel të kënaqshëm. Mirë po, nuk e kemi në nivel të kënaqshëm pezullimin dhe më pas pushimin apo akcendimin mbi hedhjen e kallëzimit penal. Nuk e kemi në nivel të kënaqshëm kushtet kur ndjekja penale nuk është e obligueshme. Nuk e kemi në nivel të kënaqshëm diversionin që është zbatuar në gjykata. Nuk e kemi në nivel të kënaqshëm marrëveshjen mbi pranimin e fajësisë. Mirë po, këto jo për fajt e prokurorisë. Le të jemi sinqert, këtu është çështja ekskluzivisht nga zbatimi i manualit për shqiptimin e dënimit, nga parashikueshmëria e dënimit, sepse kur prokurori, kur i pandehuri e din pak a shumë shkallën e dënimit që do të jepet, normal se do të rriten gjasat për më tepër marrëveshje të fajësisë. Si dhe urdhrat ndëshkimor që deri diku mund të mbase dhe mund të kualifikohen si procedura penale. Pra, unë mendoj se para kusht për të pasur resurset e nevojshme në dispozicion, që prokurori të ketë kohë më shumë për të lexuar, që të ketë më shumë kohë për të përgatitur, që të ketë më shumë vetë iniciativë, që të mos kemi stigmatizim të panevojshëm të rasteve, pra për rastet e vogla. Hiç më lart se nëse shkoni në nenin 1 të kodit penal, nëse nuk gaboj, aty thuhet se kodi penal për sanksionet penale mund të zbatohen vetëm për atë persona që në atë mas kanë shkelur të drejtat ligjit të njerit. Pra jo çdo shkelje është vepër penale. Kam fjalën për shumë raste të cilat sigurisht në të ardhmen nëse do ta kemi besimin e KPK-s do të merrem me kohë. Pra parakusht që të arrijmë një përmirësim apo masat konkrete janë këto që do të ndërmarrim. Dhe me qenë se pjesa më favorite imi është procedurat alternative, ne do të insistojmë që edhe procedurat e tjera përpos ndërmjetësimit të vihen në vend, të funksionojnë, sepse në SBA llogaricet 95-97% e rasteve mbyllen me marrëveshje të fajësisë dhe prokurorët kanë gjithë kohën e nevojshme në dispozicion, resurset, vetë iniciativën që të shkojnë më pastaj pas krimit kompleks, ekonomik, korrupsion, profil të lartë, konfiskime tjera, aty ku është interesi më i lartë publik dhe qytetarëve. Dhe pyetja e tretë nga kjo pjesë, nëse gjatë mandatit tuaj paraqiten pretendime serioze për shkelje disiplinore ndaj një kryeprokurori të një prokurorie, si do të siguroni zhvillimin e një procedure disiplinore të pavarur, të paanshme dhe transparente, duke ruajtur njëkohësisht integritetin dhe besimin e publikut në sistemin prokurorial? Edhe kjo është pyetje shumë e rëndësishme. A do të ketë situata të tilla? Do të parapëlqenim të mos ketë. Mirë po thuaj se në një organizatë me 200 prokuror apo sa i kemi në sistem, një gjë e tillë do të ishte e pamundshme. Zbatimi i ligjit pa dallim. Do ta përsëris disa herë sepse është boshti mbi të cilin duhet të nisësh nga pothuajse gjithçka. Pra, besimi i publikut në sistemin prokurorial shihet se si trajtojmë rastet brenda vetë sistemit prokurorial, si trajtojmë rastet kur kemi shkelje disiplinore. Pra, qasja sërish do të ishte progresive, si që shpjegova më lart, po këtu në kontekst tjetër. Së pari do të konfirmonim fakte relevante. Pas konfirmimit të fakteve relevante, do të dëgjonim palën kundër së cilës janë paraqitur pretendimet për shkelje të tillë. Dhe në fund do ta merrim një vendim që është i mbështetur në ligj, një vendim të arsyetuar mirë, një vendim që është i mbrojtshëm para çdo instancë tjetër gjyqësore nëse pala vendos të ankohet. Mirë po, mbi të gjitha, dhe ky do të jetë testi kryesor, që ti trajtojmë të gjithë në mënyrë të njëjtë, që është edhe pjesë e integritetit të një prokurori për të një sistemi prokurorial. Pra, mundësia apo aftësia që ti trajtojmë të gjithë njëjtë në bazë të ligjit.
Faleminderit zotëri Fasliu. Kështu gradualisht përfunduam tani edhe me pjesën e këtyre pyetjeve. Tani unë do t'ju pyes nëse keni diçka për të shtu përveç atyre që i cituat. Diçka tjetër. Po besoj se shumicën e gjërave i përmbledhëm. Pas ka pas kohë 10 minuta, mundova në disa çështje me qenë më i shkurt, po besoj se megjithatë shumicën e sendeve i kemi përmbledhur, kështu që ju falenderoj edhe juve që më keni dëgjuar, jeni lodhur di edhe ju, koncentrimi i madh te 4 kandidat. Faleminderit. Atëherë, unë ju falenderoj për përgjigjet në pyetjet tona. Natyrisht rekomandimi jonë është që pyetjet që ju janë parashtruar mos t'i komentoni me të tjerët, sepse mund ta dëmtoni kështu konkurrencën tuaj. Nga ana jonë jeni i lirë. Faleminderit që u paraqitët.